Ministra në detyrë për punët e jashtme dhe diasporën në Kosovë, Donika Gërvalla, ka riafirmuar për kushtimin e palëkundur të Kosovës ndaj rrugës euroatlantike dhe vlerave demokratike gjatë takimit të ministrave të jashtëm në Tiranë, në kuadër të procesit të bashkëpunimit të Evropës Juglindore. Në fjalën e saj, Gërvalla vuri në pa progresin e Kosovës gjatë 4 viteve të fundit, si rritjen e qëndrueshme ekonomike, dyfishimin e eksporteve dhe rritjen e investimeve të huaja. Ajo theksoi se Kosova ka dorëzuar e para agjendën e reformave 2024-2027 dhe ka ndërmarrë hapa konkret për të përfituar nga plani i rritjes për Ballkanin Perëndimor. Ministria theksoi përputhjen e plotë të Kosovës me politikën e jashtme të BE-s dhe mbështetjen për Ukrainën. Ajo ngriti shqetësimin për veprimet destabilizuese në rajon, duke dënuar aktin e agresionit të 24 shtatorit në Banjsk dhe sulmin mbi kanalin Niber-Lepenc, duke akuzuar Serbinë si përgjegjëse. Gërvalla dënoi edhe arrestimin e ish policit Arpnor Spahiu nga autoritetet serbe, duke cilësuar këtë si dëshmi të rolit të Serbisë në sulmin në veri të Kosovës. Në fund ajo përmendi hapat e ndërmarrë nga Kosova për bashkëpunim rajonal, si blllokimi i CEFTA-s dhe heqja e vizave për qytetarët e Bosnjë dhe Hercegovinës. Ndërtimi i një rajoni funksional kërkon drejtësi dhe llogaridhënie të ndërsjellët, theksoi Gërvalla, duke bërë thirrje për më shumë përgjegjësi dhe solidaritet ndërmjet vendeve të rajonit.